Men må pakke pesh, just bënë më me pesh, Ministrinë e Brëndshme, Ministrinë e Drejtsisë, Ministrinë e Financave, Ministrinë e Arsimit, Ministrinë e Shëndetsisë, e me radhë drejtorinë e burgjeve, se burgjet i duan ata gjithmonë, se kur ishin në pushtet, kriminelet i nxirinin në fushat me leje lindje. Jo, është e vërtet, nuk është shaka. Ka ndodhur që i kanë nxjerrë dhe me leje lindje. Për t'i quar në për territore dhe për terrorizu gjithë miletin. Këta herojnë të votës lirë. Kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është akoma aty. Shikojeni, është një monument kulture që mbrohet nga Fatmir Mediu.